Horoskopi ditor e Mërkur, 22 tetor 2025. Dashi, do të riqeni jashtë mase nga një person interesant sot dhe do të haroni për një çast se jeni në një lidhje. Kujdes, sepse do të shkatroni gjithçka që keni ndërtuar deri më sot. Beqarët nga ana tjetër duhet përfitojnë sa të mundin nga mundësitë që do t'u jepen për takime dhe lidhje. Në planin financiar duhet të bëni akoma më tepër kujdes me shpenzimet. Demi, jeta juaj në çift do të vazhdojë të ecë si zakonisht gjatë kësaj dite. Nuk priten vështirësi as probleme serioze, por do të jeni mirë nëse bëni disa tolerime. Beqarët do të kenë dashuri me shikim të parë. Jeta do t'ju ndryshojë sa hapen mbyll syt. Financat duhet i mbroni gjatë gjithë kohës sepse në të kundërt situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit. Binjakët, një ditë e mbushur me çaste të lumtura, kjo e sotmja për ju të dashuruarit. Do të kaloni çaste fantastike të cilat nuk keni për t'i harruar asnjëherë. Beqarët do të kenë një ditë interesante dhe plot me njohje të reja. Shfrytëzojeni sa më shumë që të mundeni. Buxheti do të ekuilibrohet pas një ndihme financiare që do t'ju japin të afërmit. Do të ndiheni të qetë në këtë sektor. Gaforia. Për të dashuruarit ka ardhur koha e dur për të menduar për ndonjë ndryshim të vogël. Rutina është e lodhshme dhe mund të bëhet edhe shkatëruese ndonjëherë. Beqarët më në fund do të realizojnë disa takime të cilat mund të sjellin ndryshime rrënjësore në jetën e tyre sentimentale. Hidhni çdo hap me kujdes. Perspektivat financiare janë të mira për ju. Luani, Jupiteri do të provokojë tension dhe probleme të mëdha gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Do të kërkoni ta dominoni tjetrin dhe kjo nuk do t'i pëlqejë as pak atij. Beqarët duhet ende të bëjnë pak durim nëse duan të krijojnë një lidhje serioze. Sektori të ardhurave do të jetë i qëndrueshëm gjatë gjithë kohës. Nuk pritet asnjë problem i vogël sadoqoftë në këtë pjesë. Virgjëresha, qielli i dashurisë do të jetë plot të re gjatë kësaj dite. Do të merreni vesh mirë me atë që keni në krah dhe kjo do të zbehi problemet tuaja. Beqarët do të jenë sensual dhe do të marrin pafund propozime. Pranojini të njiheni me ta përpara se të jepni një përgjigje. Në planin financiar do të jeni të organizuar dhe nuk pritet të ndodhë asgjë e keqe. Do të shpenzoni pa frikë. Peshorja. Sektori i ndjenjave do të jetë gjatë gjithë kohës i favorizuar gjatë kësaj dite. Të dashuruarit do të kalojnë mirë me partnerin dhe do t'i sqarojnë edhe mosmarrveshjet e dikurshme, ndërsa beqarët do të kenë takime interesante dhe mbreslënse. Shfrytëzojeni ato, por sigurisht pa u nxituar. Në planin financiar nuk është koha e dur për të ndërmarrë rreziqe. Akrepi. Dashuria në çift do të shkojë më së miri gjatë kësaj dite, edhe pse po mundohen tejmase, askush nuk do t'ju ndal dhe nuk do t'ju aprish planet. Beqarët do të kenë shumë sukses në dashuri dhe gjithë jeta e tyre do të ndryshojë. Nuk do e vuani më vetmin. Në planin financiar do të përballeni me disa vështirësi, të cilat kërkojnë durim dhe më tepër vëmendje për tu zgjidhur. Shigjetari, bëni kujdes me impulsivitetin gjatë kësaj dite sepse mund të bëni gabime të pafalshme në jetën tuaj në çift. Më vonë nuk do të ketë kthim mbrapa. Beqarët duhet të mundohen ta njohin në çdo aspekt një person përpara se të vendosin çfarë do të bëjnë. Financat do të kenë në disa tronditje të vogla, nëse deri në fund të ditës nuk i rregulloni vetë, kërkoni ndihmë. Briciapi, priten zhvillime mjaft pozitive gjatë ditës në jetën tuaj në çift. Nëse jeni të martuar mund të merrni edhe ndonjë lajm të mrekullueshëm. Nga ana tjetër, nëse zemra juaj është ende e lirë, duhet i bëni syt katër dhe të shihni me kujdes çdo person që do t'ju dalë para. Të ardhurat do të kenë disa përmirësime të vogla të cilat do t'i bëjnë edhe më optimist për të ardhmen. Ujori, Plutoni ka rrezik të ndërlikojë dhe më tepër jetën tuaj në çift sot. Do të kërkoni që secili të bëjë atë që mendon pa i marrë një mendim tjetrit. Kjo do të sjellë debate të zjarrta. Beqarët do të vazhdojnë të jenë në kërkim të dashurisë, por fatkeqësisht pa shumë fat. Financat nuk do të jenë të këqija, megjithatë, me pak maturi dhe përkujdesje, gjithçka do të përmirësohet. Peshqit, Venusi jo vetëm që do t'ju ndriçojë jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite, por edhe do të krijojë edhe kushtet e duhura për surpriza mbreslënse. Beqarët do ta kenë më të thjeshtë të bëjnë për vete dikë që pëlqejnë. Në planin financiar do të keni mundësi të kryeni investime dhe të bëni transaksione.
Gjendja nuk do t'jetë as pak e keqe dhe do të ndiheni disi më të qetë.